رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله رسول الله. بوركت من حورية في جنة تختال بين الروض والأنهار. بوركت من حورية في جنة تختال بين الروض والأنهار. طوبى لك الحسنى بها وزيادة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله استندرشم صوند بإذن الله دت فلاسمي پر një صحابي i cili është një prej 10 vit përgëzuar me xhennet. Aja është Saad bin Abi Waqasi. Për shkak zgjodhëm të flasë në përket sahabi, se nuk mundet që të ndryshoje halli umetit për vetë se me atë që kanë ndryshu atë të partë shokët e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka njëri menqët që ashtë që nuk ka bindje të plotë se sahabat shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ato janë krijesa më e mirë pas pejgamberëve të Allahut Dhul Xhelal. Dhe Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu i ka zgjedhë këta. Dhe këto janë prej umetit më të mirë dhe shekullit më të mirë, janë kon shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ne marrna ne flasim për hallin e tyre, nëse flasna për moralin e tyre, nëse flasna për jetën e tyre, për historinë e tyre, dhe të shohim se jeta e tyre është nur apo është drit, e cila janë ndryqon ati besimtarit i cili don të pasojë Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Për shkak se ato morën mësim për pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Allahu Dhul Gjelal thot në Kur'an, لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Nëse në tregimet e tyre që i ka treguar Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalaluhu në Kur'an, po ashtu në nëse flasna për jetën e sahabeve, me të vërtet është në ngjarët e tyre është mësim e provoj për ato të cilët kanë mendje dhe logjikon janë të mençur. Për këtë ne Allahu të ndershëm sahabët radhiyallahu anhum, ato janë që e mbajtën islamin, dinin e Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu. Ato kanë që e rujtën fejën e Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu pas dhekës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë Allahu Dhul Jalal i zgjodhi ato. Për këtë ishte shekulli më i mirë, ishte shekulli pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ta mban amanetin, që ta shpërndajnë shpallin e pejgamberit alaihi salatu wasallam pas dhekës së tij. Nuk është rastësisht që Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu ato i luftroi në Kur'an. Nuk është rastësisht që Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu ato i pastroi në Kur'an. Nuk është rastësisht që Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu i përshkruajti në Kur'an burra. Nuk ka rastësisht që Allahu Jalla Shanuhu wa Jalla Jalalu ato na tregoi Allahu dhe i përshkruajti që ato dunjoja si mbashtran, atyre pasuria e tyre nuk i mbashtran, atyre tregtia e tyre nuk i pengon prej përmendjes Allah dhe faljes e namaz dhe dhanjes e zekatit. Për këtë Allah Gjellëshanu wa Gjellëgjellalu thëtë Kur'an,
min al mu'minina rijalun sadaku ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allahu jalla shanu wa jalla jalalu kur i përmend sahabët. Në këto ajetët ka shumë për vlerën e sahabë me folë, por si himja të shëna që nuk është rastësisht që të zgjedhna të flasna për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Burrat, kishte burra prej besimtarve, të cilët ja dhanë besën Allahu xhallashanuhu wa xhallalu, atë që ato e thinë besën me Allahut, pa ato e vërtetun, e dhanë besën prej tyre të cilët ja dhanë shpirtin, ja dërzun Allahu xhallashanuhu wa xhallalu. Ka prej tyre që janë tu prit hala, por ato as pak që kanë ndryshu diçka prej besës që ja kanë dhënë Allahu xhallashanuhu wa xhallalu. Çfarë besës sot i kanë dhënë shoqëria islame Allahu xhallashanuhu wa xhallalu? Çfarë premtimi i kanë premtuar Allahu xhallashanuhu wa xhallalu? A thuvall kanë premtuar Allahu xhallashanuhu wa xhallalu që ta mbrojnë fenë në Allahu dhul xhalal? Apo vallni kanë premtuar Allahu xhallashanuhu wa xhallalu që ta mbrojnë dinin në Allahu? A thuvall kanë premtuar Allahu që ta mbrojnë nderin e muslimanëve? A thuvall kanë premtuar Allahu xhallashanuhu wa xhallalu që ta mbrojnë gjakun e muslimanëve? Jo vallah. Për fatkeq çdo muftia i Suris dhe thot, nëse pejgamberin porosit me i bo qafira krishtart, edhe shia të thët e udhë bilat dhe ta kësha nëzër prej dini Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Mufti i Damas këti sëriz kështu, subhanallah, qërë kajri për të pikti. Normal se ki se ka marrë shembul për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, a se ka marrë shembul sahabët radiallahu anhum, las të ndërshëm me folë për këto burra, por shokët e për nga meri aleyhi salatu wasallam është ndërë dhe se një hapëm hakin. Për shkak se këtë loj të njerëzive është vështirë që ta gjojshë Allah së të ndeshë në shëqëri. Se kur të flasësh për këto burra, janë të cilët kanë bojt dertin islamit. Këto burra i kanë shliru zemrat e njerëzive me Kur'an dhe iman dhe drejtsinë e tyre që kanë pas. Kurse me shpatët e tyre i kanë shliru e trojet, Allah së të ndeshë. To janë këmë burra. To janë kanë të cilët e ndimuan dinin e Allahut dhul xhelal kur erdhi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në mesin e mushrikave me thonë, thuajni që nuk ka zot tjetër që e meriton adhurimin përveç Allahut dhul xhelal. Këto atë ditë kur njerëzit ishin koprat për dërhem dhe denar, këto e dhanë gjakin e tyre që ishte më i shtrenjtë. Këto atë ditë kur njerëzit e kishin dertin e tyre që ta mbushin barkun e tyre, ta ngopin me ushqim, këto ishin gjendje të japën çdo san për hirtë Allahu xhallashanuhu wa xhallalu. Të këto nuk ishë qëllimi i tyre të ngopin barkin moshqim. Të këto nuk ishë qëllimi i tyre të veshin mandafsh dhe të dalen ma të pasrë dhe ma të bukur. Por të këto ishte qëllimi i tyre se si ta ndalin epshin e tyre prej harameve dhe si ta ngren fjallën la ilahi lallah. Kjo ishte qëllimi të galje e tyre ishte me që fjallën Allahut ma lartë. Galje e tyre, derti i tyre ishte si tjetë e fjallë Allahut më lartë. Qëllimi i tyre ishte qishë mërën gjënetin Allahut dhul gjelal. Edhe sot ka njerëzit qëllime, por qëllimet e tyre janë me e knaqë që epshin e tyre. Edhe sot njerëzit kanë derte, po dertet e tyre janë qishë me gjithë roga, punë më të mira dhe me pas pasuri. Dertet e tyre sot janë qishë me gjithë janë nuse. Dertet e tyre janë qishë me bo najker. Dertet e tyre tashë qishë me pru najker prej jashtit. Jo, dertet e sahabe radiallahu anhum ishte qishë me ngritë fjallën Allahut më lartë. Qëllimi i tyre ishte që ishte hinë gjennetin Allahu xhallashanuhu wa xhallalu. Për këto ishin Allah së të ndërshëm, sahabët radiallahu anhum, ishin ato të cilët i zgjodh Allahu xhallashanuhu wa xhallalu. Dhe meritojmë që ne t'i pasojmë ato dhe të marrë mësim prej tyre. Pse se ato ishin me zemër të pastërta, ato ishin me detyrima të nalt, ato nuk përdolshin filozofin, por ato ishin të sinqertë Allah së të ndërshëm. Ato undarshin ati ku i mësoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prej kësaj e pam të arsyeshme që të flasna për këtë sahabi radiallahu anhum, që ndoshta të kina neje mësim dhe dobi bi idhnillahi ta'ala. Nëse dojna mi shëru zamrat, duhet të marrë na të ledzojmë për këta. Nëse dojna mi qëtësu shpirtin, duhet të marrë na të ledzojmë jetën e tyre. Nëse dojna me marrë urnek, ku sot ka humbë urneja kjo Allah së të ndërshëm, ashtë të jetojna jetën e tyre dhe të ledzojmë jetën e tyre. Sot njërët marrë në urnek artistët, këngëtarët, të cilët në i kanë nëmërtu me yje, yje, yje filoni, yje filonja, dhe njërët duke u mëndu që të bon yje si kur ata, vëllahi, yje tartë janë, yje që të qënë gjahënëm,
yje meritojnë me umërtuë sahabët radiallahu anhum, jo këngëtar të cilë sot të arsojnë të rrugën dhe të futin në gjahnem, në audhu billah. Për këtë Allah së të ndërshëm, këto ishin sahabët radiallahu anhum, këto ishin të cilët e dojshin Allah në dhulgjelal dhe pengamerin sallallahu alaihi wasallam. Për këtë vlasë të ndërshëm, nëse dojna ne të jetojmë ashtu si duhet në kohën e tashme edhe të ardhmen, ne pa tjetër të marrë në mësim prej të kalumës, se ditët dhe ngjarjet lidhen njëna me tjetërën. Nëse ne nuk marrë në mësim prej të parëve tonë që kanë kalu, atër nuk ka mundësi ti të jetësh për para. Për shkak se çato që janë shkatru popujt më herët, mëkatet dhe gjunahet, dhe kur janë largu prej rrugës të Allahut xhaleshanuhu xhelal janë shkatru. Edhe sot ne nëse nuk marrë në mësim prej sahabeve dhe nuk i marrë në urnak, vallahi vjen momenti ku Allahu xhaleshanuhu xhelal çon një sprov, çon një telash dhe shkatrosh në udhë billah dhe del para Allahut xhelal dhe ti je në humbje dhe Allahu në takon i hidhrut me ti. Vallë, sikur se të rrit dhe të rejat, plesh dhe plaka të marrën të lexojnë jetën e sahabeve radhiyallahu anhum. Të marrën si cilë prej nesh të lexon diçka vetës së vet dhe evladëve të vet, dhe ta shoh se vallahi halli i këtij ummeti do të ndryshojë më një herë. Se nëse nuk mund na të bëvna si sahabët, shumë herë parashtrojnë pyetje dhe thonë, mos na i krahaso sahabët me na. Ato e kanë pas pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ajo kohë është kohë koh tjetër. E sot ne jena diçka tjetër. Subhanallah, nuk kërkoj të bosh si Ebu Bekri se smush mu bo asë njëherë. Nuk kërkoj të bosh si Saad bin Ebi Vakasi se smush të bosh si Saad bin Ebi Vakasi. Por kërkoj vlav jam që ti të mundosh që përngash atyre. Nëse ju përngon atyre burave, është fitore dhe ke fitu luftën vlav jam me vetën tënde. Nëse donë vesh që përngash atyre, është ndarë dhe është për të mburë. Nëse ne mundona me i pasu e sahabat radiallahu anhum, apo të marrë në një cilësi prej cilësive të tyre. Saad bin Abi Waqqas, ja vëllai të ndershëm, ishte një tham që e prej 10-ve të përgëzuar me xhennet. Ishte prej atyre të cilët prezantojnë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam gjithë lufrat. Ishte prej atyre 6-ve të cilët me xhrisë shora që e bën ata konsultimit. E është daja Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Është shampioni i luftës së Qadisijës dhe është ai person Saad bin Abi Waqqas i cili jash duki dhe jashim i zjarmi i zjarpucave. Kjo është Saad bin Abi Waqqas, Allah së të ndërshëm. Saad bin Abi Waqqas, edhe a ishte djal i ri se djem të ri të Mekkas, edhe a ishte i cili jetojke në mesin e shoqërisë së vetë, edhe a ishte i cili jetojke në ersinën ku jetojshin Kurejsh, ku ishte kufri dhe shirki në kulm, por a i kishte në vetën e vetë, kur një ditë dhe dale në i kush, apo në i sën, që t'ja zgase dorën t'i qese preksoj ersine dhe preksoj fatkecije. Dosh Allahu Gjellëshanu hua Gjellëgjellalu, që t'vje për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, në mesin e Mekkasve, që t'i nxere prej të rinës në dritë, dhe t'ja ndryshon rrugën për gjenetin Allahu Gjellëshanu hua Gjellëgjellalu. Me qenë se Saad bin Abi Waqqas ishte në vitin 17, do t'ot ishte 17 veçarë, pat hije në vitet 17, do të thom i ri, i cili ishte bashkë me shoqrinë e vet, mocanikat e tij çka ishin, por ai nuk ishte sikur ata. Ato çka lakmojshin, ki nuk lakmojken ato. Ato ku ngarëngjin mbas lojës dhe me kënaqë epshin e tyre, Saad bin Abi Waqqas nuk ishte, por qëllimi i tyre, kohën e tij që e çojke dhe harxojke, ai mirke dhe i rregullojke harkat e tij dhe shigjetat dhe shtizat. Në thëmë regulojke majstor me një fjalë tjetër, mjeshtër i shigjetave, i shtizave, i harkut, për pregaditje, për luft. Në thëmë armatim, thuj në kohën të cilën e kanë pas ato në ato kohë. Dhe gjithmonë bojnë kë ushtrime që ishme gjujtë në cakë. Sikur se ki djal i ri i vogël e pregadit ke vetën e vetë për një qështje shumë të madhe. Kishtë i dërti Saad bin Abi Waqqasit. Por, me gjithat, kur erdhi islami dhe pranoj islamin ishtë prej të parve, që pranoj dinin Allah Gjellëshanu vë Gjellëgjellalu, por nuk ishtë letë pranimi islamit i Saad bin Abi Waqqasit. Për shkak se Saad bin Abi Waqqas ju sprovu me një sprov të madhe, dhe shijoj një mundim shumë të madhe, i cili Allah Gjellëshanu vë Gjellëgjellalu zbrita jetën Kur'an për qështën e Saad bin Abi Waqqasit, që thot nga Ebi Uthman, thot se Saadi radiallahu anhu
më ka tregu thot se kja jetët ka zbrit për mu, për qështën time. Pse? Se Allah në Gjellëshanu o Gjellëgjallu, kër e zbritje ajetin që nona e vetë, në gjarën e ojnë gjahë adake, litushri këbi malej se kële këbi hi ilmë, kur zbriti kja jetë që nëse prindri tuj të mundojnë apo të thrasin që ti ti bëshirë ka Allah Gjellëshanu o Gjellëgjallu, atër ti më si respekto këta. Do të thotë kjo ka zbrit për qështën Sa'd bin Ebi Waqqasit, pse Sa'd bin Ebi Waqqasi jo shkon për një familje, apo për një fisit i cili ka respektu prindrit e vetë, sidomos nonën e vetë. Kure ka pranu islamin, nona vetë ka shku dhe i ka thonë, Sa'd, shka bane? Për shka ti Sa'd e ndrove dinin tanë? Pse more këtë fej? E kështu më radhë, ka thonë ndroj e fejnë, ka thonë kur se ndroj dinin? Kur se ndroj këtë fej? Ka thonë, a për ndron fejnë, apo s'ka me hongër, as ka me pi, te risat vdes, kur të vdes, pastaj kanë me thonë njerëzit, Sa'd i emiti nonën e vetë, subhanallah. Kështë që rejnati? Mushrike, jo muslimone, i thotë Sa'd, i thotë, më se bënë këtë vallaj, se se ka mendën të ndroj. Që ndroj një natë një ditë hisabu. Që në kufër, në shirk, bën sabër dhe durim. Në një badet, s'mujnë me bo sabër. Të kam prëmtu Allah gjennet, s'mujnë me bo sabër. Ka prëmtu për nga mirë ale i salatu edhe në shpërblind madhë, s'mujnë me bo sabër. Kjo në shirk, në kufër, bën sabër, pa bu. Shkon, kure shë për një me që je ka, s'po do në me ongër, shkon të toj në najme, han dhe pi. Se vallaj, s'ka me lonë këtë din. Këtë e këtë kemi marrë të shofë vetën tonë. Une se kam vendosë me lonë, por ti mos e merë vetën tonë dhe në qafë. Vallaj, thot me pas 100 shpirta, ka një, del një unim të esatë, pra në e, ja, del tje 100 shpirta, një unim pas tjetë, thot une se lofejnë Allah dhul Gjelal. Kure ka pas Sa'd bin Ebi Waqqasi, djali vetë është, kam gulës, dhe nuk e ndronë fejën Allah dhul Gjelal mas një sanë, pas ta i afiloj me hangrë, Allah së të ndash. A peshe? Duhet jesh i qëndrushëm, se sprovat vinë. Allah në gjërshan ka prëntun Kur'an. Hasi ben nasa një të rekon një kullu, a men na, wa hum la juftenun. A men du njërë që të ne kina besu Allah në gjërshan, o gjërshan, dhe të më sprovohon? Jo, vallaj, ka me të sprovu Allah në gjërshan, o gjërshan. E Sa'd bin Ebi Waqqasi, u sprovu për me gjithë atë, boni durim. Sa'd bin Ebi Waqqasi, gjdo sënd, pasurinet vetë, vetën e vetë, gjdo sen që e pas që e pesedoj, aj e sakrifikoj për Allahun Gjellëshanu hua Gjellëgjallu. Gjithë më dofë këtë ajave për Allahun Gjellëshanu hua Gjellëgjallu, dhe për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, e dojke Sa'din, dhe plus umburke që e kish daj Sa'd bin Ebi Waqqasin. Umburke që e kish daj Sa'd bin Ebi Waqqasin, nga Gjabir radiallahu anhu thotë, kuna gjulusën e inda Rasulillahi sallallahu aleyhi wa sallam, të të ishim ullët të pengamerin sallallahu aleyhi wa sallam, të të faqbële Sa'd bin Ebi Waqqas, të të erë Sa'd bin Ebi Waqqasi, të pengameri aleyhi sallatu wa sallam, hëdha khali, ki është daja jam, ki është daja jam, për njëtën kaj ka thënë Sa'd bin Ebi Waqqasit, o Sa'd, mos të të mbashtroj veqat mburës që unë jam daja Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallam. Ka edukue sahabët radhiyallahu anhum pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sa'd bin Abi Waqqas vëllai i ndershëm ishte i pari i cili gjujti me armë ndaj armiqve të Allahut xhaleshanuhu xhalalu. Me shigjet ishte Sa'd bin Abi Waqqas. Nga Zuhri u thot se pejgamberi alaihi salatu wasalam e përgatiti një tog apo një grup të vogël të ushtarëve, të cilët të shkojnë me një vend i cili e kishte me Rabigh, ishte nga ana e Juhfas. Thot ishte në mesin e tyre Sa'd bin Ebi Waqqasi. Tha kur shkuen atje, tha ju turën, ju vërsulën mushrikat këtive shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hera e parë që çon pejgamberi alaihi sallam një grup, një tokë të ushtarëve në atë vend me vëzhgue. E mushrikat ju kanë vërsul sahabeve radhiyallahu anhum. E kush i mbrojti këta? Sa'd bin Ebi Waqqasi ishte i pari i cili e morë shigjetën dhe i mbrojti shok të Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam, dhe ishte i pari i cili gjujti me ardhë për hirtë Allah gjeleshanu e gjelalu. Ishte i pari i cili gjujti me ardhë në Islam. Dy Sa'd bin Ebi Waqqasi vllaz të ndershëm ishte rojtari apo truproje për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Nga Aisha radhiyallahu anha, nona e muslimanve, qika e Siddiqit, gruaja e pejgamberit alayhi salatu wasalam, thot një nat nuk e mirë këtë gjumin pejgamberin sallallahu alayhi wasalam.
Tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, ah sikur se një njeri i mirë, i cili prej shokëve të mi të rritë për roje sande në këtë natë. Kalët, thot Aisha, se mi e nësot të silah. Thot e dëgjuam zanin e armëve. Kure dëgjuam zanin e armëve, tha për nga mirë alejhi salatu e salam, men hadha, kush është ki? Kalët, Saad bin Ebi Waqas. Tha Saad bin Ebi Waqas, ja Rasul Allah. Unë jam ja Rasul Allah, thot kam arë që sonë dhe të të mbroj dhe tje mrojtari jëtë, ja Rasul Allah. Thot dhe fleti për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, thot teri sa e kënandi zanin dhe të kërhat në që ka fet për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Kjo është, apesha, për nga meri aleyhi sallam ka thonë asë kur se të ishte një njëri i mirë, i cilë të mbroj kësonë dhe, Saad bin Ebi Waqas i ati prezent. Subhanallah, valë të ishtë diçka ma madhe. Sadi radiallahu anhu, Allah së të ndërshëm, është smue. Për nga meri alai salatu wasalam, ka bo dua për Saad bin Ebi Waqasin, ka thënë, o zët, shëroje Saad bin Ebi Waqasin, shëroje Saad bin Ebi Waqasin. Kur dish për nga meri alai salatu wasalam, Allah së të ndërshëm, Saad bin Ebi Waqasi, që ka thu, val, e ndërë rrugën, val, ndryshojaj, jo vallaj. Sot, subhanallah, njerëzit, kur të zohën, apo kur të kapin dinin Allah, të kapin për persona. E kapën për figura. Filoni, basati, ajtë dërshton, kim basële dinin Allahut. Për shembul, kapët për filon hoxhe. Njësra i hoxha i vetë e bon një gabim. Njëri, pa gabu njëri s'ka qare. Aja shë gabimi, thot kit, i cilët unë jam u zundër, e ka bo këtë gabim, dhe aj e ndron rrugën, e audhu billa. Apo thot, a shki pa akon din, dhe kthejet, subhanallah, audhu billa, Allah në arruj. Saad bin Ebi Waqasi dhe pas dekes për nga merit, alej salatu wasalam, vazhdoj natë që ishte. Vazhdojnë luftrat, vazhdojnë asketizmin e ti, vazhdojnë i badetin e ti, vazhdojnë vlasë të ndërshëm në gjdo sandë. Prit mirave të Saad bin Ebi Waqasit, Allah të ndërshëm ishte që Allah Gjellëshan hua Gjellëgjlali ja pranoj këtë duan Saad bin Ebi Waqasit. Allah Gjellëshan hua Gjellëgjlali ja dha këtë dhunti. Prej kërë kjo prej bereqetit dë duas për nga merit sallallahu aleyhi wasallam. Se për nga meri aleyhi salatu wasallam thë Allahu me stërgjib li Saad. I dha dhaak o zat përgjegju Saadit aj kur të të thrasë ti kur të boje lutje Saad bin Ebi Waqasi përgjegju ati dhe prit mirave apo prej cilësive që kishë Saad bin Ebi Waqasi ishte vlas të ndërshëm se njerëzit të cilët ishin rrëth Saad bin Ebi Waqasit u frikshin se po bon dua Saad bin Ebi Waqasi dhe i ze duaj ati njerëzit qka ishin qka rishin rrëth Saad bin Ebi Waqasit u frikshin përshkak se duaj ati u pranof këtë Allahu Gjellëshan hua Gjellëgjelalu. Nga Sa'id bin Musaibi, thot, ishëm ullët me Saadin, Saad bin Ebi Waqasin. Thot, erth një njeri i cili e kishte emnin Harith bin Barsa. Tha, ki njeri ishë në qarshi, thot, dhe erth. Fe kale, ja, Eba Ishaq. I tha, a, baba Ishaqit. Ku i thot, Saad bin Ebi Waqasit. Tha, une pak ma heret kesht e Marwanin. Tha dhe une dhe gjova atë dhe i thojke, inë hadhe lë malë, maluna, kjo është malë i jonë, kjo pasuri është pasuria jonë, ne i japëna, ku të kena qitë, këtë dojna ne i japëm, Saad bin Waqasi u që dhe tha, a të bëj dua, u që Marwanin kom dhe përqafaj, dhe mës të lutën mësja e Eba Ishaq, pse, e ka ditë se duaj e ati si të bën dua, thë në qafën, e kapë me njëherë duaja. Thot dhe ka thonë jo, ka thonë ma zban dua, ka thonë se ki mal është i Allahit së është i joani. Pendronë kërta shesho rëzikin, apa? Kërse nga Said bin Musaib, thot, kjo të thot që kanë pas gajlen dhe derti se duaja ju ka pranu Saad bin Ebi Waqasit. E duaja nuk i pranot gjdo kujtë o vlasë të ndërshëm. Ato e njerëzi me gishta, vetëm ato që i ka përmen, për nga meri sallallahu aleyhi wasallam haptas. Thot ka dal një robreshe vogël, vajze vogël për të Saadit, thot e kishë pas një petë këtëri, robreshe e vogël, kur ka dal e janë rrugë, ka frijera dhe ju kanë pa kam. Kur e ka pa Omer radiallahu anhu, ka pas një shkap, edhe ti ka hije. Kur e ka pa Saad bin Ebi Waqas, ka dal, të ndalje, duke të mbrojt atë vajzen, imshon Omer i kujt, Saadit. Kur imshon Saad bin Ebi Waqasit, e ka ditë Omeri se ka mund me ndodhë me Saad bin Ebi Waqas. Duaj e ka po.
Sa di minjerë bëndua, ka dhëllu mirë, jetës më falë që është kopin më shumë vëllaj, vetë shumë zbëndua. Që është agën, me këhakë marje, vesh dua më zbënë. Subhanë Allah, a peshe? A dhëmë qëfar vleri i ka dhënë, Allahu Dhul Gjelal, Allah së ndërshën shokët për nga merit sallallahu aleyhi wasallam. Omer radiallan në jose katë, po Omer radiallan ja dike vlerën Saad bin Ebi Waqasit. Se nga Abdullah ibn Omeri, erth një dit nga Saad bin Ebi Waqasi, se për nga meri aleyhi sallatu wasallam i kafshije ka marë mes mbi mese. Abdullahi, djali Omeri, radiallanun, ka artë Omeri dhe ka thonë e ka vetë babën e vetë. E ka vetë babën e vetë për këtë qështje, që i kam fshinjë, thot, kam dëgju për Saadit, kështu, kështu. Omer, radiallahu, e diçka i thot, thot, qka të dëgjosh për Saad bin Ebu Waqasit, mos vetë tjetër kanë, mo. U kri, a peshe qëfar posti ka pas Saad bin Ebu Waqasit, qëfar autoriteti ka pas ki sahabi e Allah së ndërshëm, do të thonë që ki ka pas nërë, a nuk është khajr dhe mirë që të marë në mësim, që ne të bonat dhe vëqëm, dhe kur t'i ngrënë durë nga qieli, që Allah gjelëshan duat të anë, mësë me këtë e prapë, që shë arrijet kjo? Kjo arrijet me ibadet, Allah së të ndëshëm. Kjo arrijet me sinceritet, kjo arrijet me vejpra të mira. Saad bin Ebi Waqasi, Allah së të ndëshëm, që thamë, edhe pas vdekjes e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, ai ka marë pjesë në çdo sand, ai nuk është ndalë prej vejprave të mira. Nga Amir al-Sha'bi thot, është vetë, ju ka thonë Saad bin Ebi Waqasit, kur prej kur ti, zanafila jote, prej kur ka fillu, qësh ti tu ka pranu kjo dua, prej ku e more këtë vlerë të madhe. Thot Saadi, ditën e Bedrit. Thot ditën e Bedrit. Thot ditën e Bedrit, thot gjujsha une, thot me shigjeta, thot dhe isha nga të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Thot e visha, thot në mesin e harku, thot shigjetën dhe gjujsham. Pastaj thosham, Allahu me zelzil aqdamehum. O Zot, dridhva kamat atyre. Ta e visham shdo shigjet që e visham hark, mesra, dhe thosham, o Zot, dridhva kamat, e në gjujsham. Visha harkën tjetër, thosham, o Zot, shtin zemrat e tyre fri. O Zot, bën kështu dhe kështu. E tha, qka thoi këtë pejgamberi alayhi salatu wasalam, tha i mike, afër, thik Allahu mustajib li Saad. O Zot, përgjegju Saadit. Tha, më thosham, o Zot, dridhva kam, është problem kam, mes me t'i bon. Së është rasi që Allahu Gjeleshanu Huaj Gjele Gjelalu ku ka përmend në Kur'an o thebit e këdemena dhe na i forco kom. Forcimi i komve është punë e madhe, vëllazë të ndershëm. Forcimi i komve është punë e madhe. Jem taku me disa njerëzit të tonë nish u që kënë, tha valla po u dritëshin kom, tha së mbojshin vetë. Subhanallah. Tha vetë tha kom të u dritëshin nuk mbojshin. Tha subhanallah. Nuk është rasti që Allahu xhashan ka thonë thabbit aqdamana, na e forca kont ja Rabb. Me të forcu kont Allah është punë e madhe. Ni trishtim e ke, ni frikë të vjen, na të lashë e shes se kont dridhën. Trishtohesh, frikësh. Ti po të një fjalim para 1000-2000 vjetëve në bin, jo unxhës se diktojnë unxhët. Në bin këtu në kont e shes që koma vetë po zë vend. Dridhët. Për këtë të lusëm Allah në gjërëshon që Allah të në e forcën kombët në dinin Allah të gjëlan. Allah të në e forcën kombët në këtë menhëgj. Se nëse nuk i kena kombët e forta, vëllah i fështirasht. E Saad bin Ebi Waqasi, ka thënë, o Zot, dridhva kombët atire, se si dridhën kombët e sarmën së në mba, dhe shtiva zembar frigën ati, e si frigët zoraj me dolë për balë. E për nga mirë, alej sratu asram, të o Zot, përgjigju, duasë Saadit. Në luftën e Uhudit, Allah së të ndërshëm, nuk mjaftoj që katë Saad bin Ebi Waqasi morë pjesë me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam afër në Bedr, po në luftën e Uhudit Saad bin Ebi Waqasi morë pjesë. Kur ushtar, kur muslimant e shuan dhe e thin urdhrin e pejgamberit aleyhi salatu wasallam dhe zbritën prej asaj kodrës ku i porositi pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, të rinë, i ndodhi musibeti muslimant vë ushtrisë islame. I ndodhi musibeti, u dërë gjaku, u vranë muslimant, u shpartalu cëllë një ushtri islame, subhanallah. Pre kësa i kuptohet një urdhën i pejgamberit alayhi salatu wa salam është ti, i një komandantit, qërë musibeti që i Allah dhënë gjakë, cëllë një ushtri me hum, subhanallah. Subhanallah, mu dërë gjaku i sahabeve radiallahu anhum, musibet, për çka për një mëkat, për një mëkat, se nuk ka nejt ashtu që shika përësit pengameri sallallahu alesem e ka shlu postin. E thot kure kanë arrit,
pastaj kanë bë sulm armiqtë Allahut, e shpartallu ushtria, pastaj kur ja kanë arrit Kurejsh, mushrikat qëllimin, atëherë thonë tash ta vrajna Muhammedin a.s. Edhe pastaj janë vërsur një grup i madh ka pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por nuk ishin me pejgamberin alaihi salatu wasallam shumë një grup i vogël i muslimanëve. Shumë një grup i vogël që e rrethekuan Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam që ta mbrojnë. Ishte një prej atyre Sa'd bin Abi Waqqas, edhe Talha bin Ubejdillah. Tërisa Talha bin Ubejdillah ka dalë me gjoksin e vetë, i ka prit kejt, shigjetat veshmës kapët Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'd bin Abi Waqqas gjujke me shigjeta Allah s.w.t. dhe nuk undalke duke e mbrojt për nga meri sallallahu alaihi wasallam. E për nga meri sallallahu alaihi wasallam kure pa Saadin duke gjujt me shigjeta, ja afroj ke njën nga njën, ja mirë ke njën, thëke mërë Saad, gjuj Saad, gjuj Saad. Tërisa tha për nga meri alaihi sallatu wasallam, boni dua për Saadin. Tha pasha Zotin, tha une babën dhe nanën teme baj kurban për ti. Subhanallah, për Saad bin Abi Waqqasin. Ali radiallahu anhu thot, që për nga mirja alai salatu wa salam, vesh për Saadin ka thon, edhe babën, edhe nonën, i bëj kurban për ti, ja Saad, irmi Saad, gjuj o Saad. Thot kështu thot mi afrojke për nga mirja alai salatu wa salam, thot teri sa për nga mirja alai salatu wa salam, mi afrojke edhe qka, edhe shigjetat pa maje hiq. Pa maje hiq, thot gjojsha me ato. Pastaj Saadin radiallahu anhu, thot i kam pa njën në luftën e Uhudit, thot i kam pa dy njerëzi duke luftu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot ato njerëzi kur si kam pa? As si kam pa për para, as nuk i kam pa, mbas thot ishin me petë këtë barë. Thot Hafidh al-Asqalani, thot ato janë konë Gjibrili dhe Mekaili. Kurse Sa'd bin Abi Waqqas, thot, kur ishim në luft, thot ishte njani një njeri prej mushrikave, thot ju boni sharë muslimanve shumë. Ju boni sharë muslimanve shumë. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, "Gjuj Saad, gjuj Saad." Thot Saadi thot e kam nxerr thot një shigjet, thot e cila thot nuk kishte maje, pa maje hiç. Tha e kam vun mesin e harkit thot e kam çullu mun ball. Mun ball, thot kur kam çullu mun ball, thot ai u karxu dhe u ka shpalu, u ka duka urrjet edhe derisa kesh pejgamberi sallallahu alayhi wasalam, çfar një shëntar dha. Edhe pastaj thot ju kanë dukte në dhëmë të baltë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur ka kesh. Hadithi është sahih muslim. Saadi radiallahu anhu, kështu Allah së të ndershëm, vazhdoj edhe pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, prezanton me Ebu Bekrin radiallahu anhu. Në luftra që i bojnë që i zhvilloj Ebu Bekrin radiallahu anhu, po njënjtë edhe në kohën e Omerit radiallahu anhu, teri sa dashtë Allahu gjellëshanuhu e gjellëgjellalu të vazhdojnë në kisa habij, të shliron troje të muslimanve, i shpartaloj kë ushtrin e kufrit, dhe as pak nuk ishte frikë Saad bin Abi Waqqas. Kjo do të mos flasta për luftën e Kadisijës, për shkak se është një luftë e gjan, dhe qish e ka zhvillu e Saad bin Abi Waqqas, radiallahu anhu atë luftë dhe si e ka fitu. Por Saad bin Abi Waqqas, qatë si kish kujdesë Allah së të ndarshëm, ndaj vlezri vetë, ndaj muslimanve, edhe u largu kohës së fitnes, kohës së provë kur musliman sahabat radiallahu anhu u vranë ndërmes veti. E Saad bin Abi Waqqas u largu e prej asaj fitnes, nuk prezentoj as pak. Teri sa kur i thoshin njerëzit të Saad, qka është puna jote, se në ti nuk merë pjesë në këtë, thoj ke Saad bin Abi Waqqas, thëke nuk lëftoj as kanë, nuk kam me hin luft, nuk kam me luftue. Teri sa të ma bini një shpatë, ma bini një shpat i cila i ka dysi, edhe e ka një gjuha i shpat, dhe thot kjo është musliman, kjo është kafir. Nëse që këtë shpat ma gjojni mu, ma bini që e shpat që i ka dysi edhe një gu, thot kjo është kafir, kjo është besimtar, e thot atëheru në muj me hinë këtë luft. Subhanallah. A peshe Saad bin Abi Waqqas është rujt prej fitneve, është largu Saad bin Abi Waqqas. Nga Husein bin Kharij al-Ashja'i thot lema kutile Uthman, kër është vra Othmani radiallahu anhu, thot, jam hetu në këto fitnet, dhe thash, o Zot jam, ma bënd diçka që të sha që të kapë në përta. Tha dhe e pasht ta një andër, e pasht dunjon dhe akhiretin. Në mesin e tyre tha ishte një mur, në gjumë. Pastaj tha, e hipa mbjat murin e kseva murin. Tha kur e pash një grup njerëz. Ato më than, ne jena me laqët e Allahut.
Kur të fejnë në shuhëda, i thash ku janë shahidat? Më than hip në këto shkallë. Hip në këto shkallë. Tha hipa në atë shkallë, pas ta hipa tjetërën, pas ta i tha kur e pash Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe Ibrahimin alaihi salatu wasallam. Wa idha Muhammed je kuli Ibrahim. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam po i thot Ibrahimit, thot kërko falje të Allahu li ummeti, për ummetin tëm, se ti nuk e di se çka ka ndodhur pas teje. Thot ato e kanë dhënë gjakun, ato kanë dhënë gjakun e tyre dhe kanë vrarë imamin e tyre. Ah, sikurse mos veproishin, ah, sikurse të veproishin ashtu siç ka vepruar i dashuri jem Saadi. I dashuri jem Saadi, pse se Saadi është larguar prej fitnes, nuk u ka përzin këtë fitne. Pastaj tha, e pash këtë ëndër, tha, dhe erdhat e Saad bin Ebi Waqasi. Tha, kur erdhat e Saad bin Ebi Waqasi, dhe ja të regova këtë ëndër që e kam pa, tha, u gëzu shumë. Tha, ka gabu aj, ka humbë shumë, i cili nuk e merë Ibrahimin alejhi salatu wasalam për mikë. Pastaj i thash, ka cëlla tajfi jeti, ka cili grup jeti, tha, unës jam me asë njonin grup, Saad bin Ebi Waqasi. Pastaj i thash Saadit, fëma të amuruni, qka murdhron ti mu me ba? Më tha, hëllëke min ganëm, a kjeti dhan? Thash ja, thash ko blej dë dhan, dhe dil dikon të rruj që të dhan të eri sa, zbarë dhët ki rast, mosu përzi. Subhanallah, a peshe qar vleri i ka dhonë Allah dhul gjelar Saad bin Ebi Waqasit, pëse së shpërzi e natë fitne. Thot imam dhe hebiju, thot është largu Saad bin Ebi Waqasi prej fitnas, a nuk ka prezentu në luftën e devës, as nuk ka prezentu në sefin, as nuk ka prezentu në gjyshin e gjykimit e kështu më radhë. është largu krejt, pse? Si u ka frikë Saad bin Ebi Waqasi fitnas. Allah i narujt prej fitnave, për shkak se njeri u sikli në fitne, nuk di qka me dalë. Saad bin Ebi Waqasi ishte zahit Allah së të ndershëm, a ishte asket, nuk e doj këtë dunjon, nuk lakmoj këtë dunjon, të ke kush me ndonë nëse kjo dunjon, është të knasit e kësoj dunjon e janë këtu, edhe që ashtu ka me fitu gjennetin, a e ka fota morgon, a e ka mbashtrim, a ke pa? Mbashtrim kur tish në autostrad gatë, prej lartë dikto se ka naj uj, kur të afrosh afër e shes që ashtë aja asfalt nuk është uj, edhe a njeri i cili me ndonë, se knaci e kësoj dynjoje, pa i badet, pa dhurim të allot, është mbashtrim dhe smundet asë njerë aj të fitoje. Saad bin Ebi Waqasi ishte që i mbroj ke vlazën e vetë, sot sa vlazën i shohën parateje, sa vlazën i bon gjibet parateje, sa ju bot padrejci, kush qodhe dhe të ke frikë Allah në gjeleshan huaj gjela gjelalu, mos e thuj që kjo nuk është hak, thot në riruajt anë Qais bin Ebi Hazim, thot kun të bil Medine, thot isha në Medina, ishim në qarshin apo një vendin e cilë ishin gurt e zejtini, do të në disa gurt që janë kanë ati, tha i pash disa njerëz ishin rreth një kalorësit, një kal, ishte në kali. Ki njëri që ka ishte në kali, tha e shajke Alin radiallahu anhu. E shajke Alin radiallahu anhu. Njerëzit ishin në kola. Tha kur jam rini, tha Saad bin Ebi Waqasi. Tha kur erë, tha ti Saad bin Ebi Waqasi, tha qka është kjo? Shka i një të bo, tha hadha, ki njeri, tha është e shajt Alin bin Ebi Talib. Tha qka, a i kam bet me shajt Alin bin Ebi Talib, pa. U afrua, jalirun u dhe Saad bin Ebi Waqasit dhe u afrua ti nga. Ja hadha, o ti përsan, për qka ti e shajt Alin radiallahu anhu? A nuk ishtë i pari, tha i që pranë islamin? A nuk ishte a i pari cilin falu për nga meri sallallahu alaihi wasallam? A nuk ishte ai njeri që ishte maskat për njerëzive? A nuk ishte ai ma i ditur për njerëzive? Ja përmendi disa gjana dhe a nuk ishte ai që ja dha çikën pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kështu me radh? A nuk ishte ai i cili e mbajti flamurin? A nuk ishte ai i cili prezantoi këtë luftë kështu me radh? Pastaj i tha, ja tha këto fjalë ti kalorsit, këtij person që e shoj kalin, u kthi ka kiblia. Kur u kthi ka kiblia dhe i ngrohti dorë ka qielli. O Allah jam. O Zoti jam. Ki njeri i tha të e shajt një të dashur prej të dashurve tuj, një mik prej miqve tuj. O Zot, të të mës e len këtë të shpërndan ki popull, para se të kalzojsh ti fuqien tënde.
Thot Kajsi, wallahi, asë që shpërndajtëm ne, vetëm kure kina dëgju zanin e këse kafshe duke vrit, duke ngrit, tha veç kure kina pae, tha që i ka quaj kafsha dhe i ka dhonë zarë ati njeriut, ka ratha në ato kokën, më mbi ato gurt, dhe i ka ndalë thot trunë për jashtë ati njerit. Dhe vdish në vend. A peshe? Duan në vend tja ka pranu Allah Gjëshanu. Sa'd bin Ebu Qasi, vlaz të ndërshëm, i ka mbrojt vlaz në të vetë, s'ka toleru dikush me jasho vlavin e vetë, dinin Allah Gjëshanu, hua Gjëllalu. Kështu vjen momenti dhe koha që të ndatë Sa'd bin Ebu Qasi për e kësoj dunjoje. Pas gjithë tive sakrificave, pas gjithë luftra që i mori, pas gjithë gjonave, pas krejt mirave që i bonin këtë dunjo, vjen momenti që të adërzan shpirtin Allah Gjëleshanu e Gjëleshanu dhe të takot me pengamerin sallallahu alaihi wasallam në gjennetit Allah Dhul Gjelal. Thot Musab bin Saadi, djali Musab i biri Saadit, thot e kishte kokën baba jem, thot në prehenin tam, para vdekjes, tha ja fillova me qajt. Tha mu dhim, bab, fillova me qajt, pas taj tha e qoj kokën e vet dhe më tha, o biri jem, qka të shti me qajt? Pse ka në birjam? Tha kaj o bab në halin tënë që jam të të pa. Jam të të pa ti duke janë dërzu shpirtin Allah. Tha la të pki. Mës kaj birjam. Tha fa inna Allaha la ju adhibuni abadan. Mës qaj se Allah tha kur s'ka me mdënu. Tha se unë jam prej banorve të gjennetit Allah gjelëshanu hua gjelëgjelalu. Thot imam dhehebiju kultu sadaka valla. Thash valla e ka thonë të vërtetën. Thot dhe lum ati i kaf. Pse? Se ishte një prej të përgëzu me gjennetin Allahu Gjellëshanuhu wa Gjellë Gjellalu. Thot Zuhëriju, Sa'd bin Ebu Waqqasi, thot kur i ka ardhë vdekja, moment i vdekjes, thot i ka thirë familjës e vetë, ta ka në thanë, ma bjeni një palë, ma bjeni një palë, e cila, thot kur ja ka nafru, ajo ishte shumë i vjetër, dhe ishte prej leshit, thot dhe ishte shumë e vjetër, dhe tha me që qket keni me, në vorras kemi me më të shëfin. Për çka ja Sa'd bin Ebu Waqqas, tha se me qket petkun i kam luftu mushrika ditel e bedrit, tha edhe e kam fqe ket petk për ket dit, tha ma vesh një ket petk në si të vdes. Pse dal për Allah Gjellëshanu e Gjellalu, dhe me qat petk i cili e ka luftu kufrin dhe shirkun, që të sundoje dhe të praktikohet fjale Allah Gjellëshanu e Gjellalu. Dhe Sa'd bin Ebu Waqqas në Medinë, o vllazë të ndershëm, para vdekjes së Sa'd bin Ebu Waqqasit, sa ju ka qërrue. Është bon, ju kanë hub drita e syve, dhe kur ka shku në Mekë, kanë ardhur njerëzit grupe, duke të Sa'd bin Ebu Waqqasi, me thonë, bon dua se e kanë ditë që ju ka pranu, duaja. Vjen njëni, i cili Abdullah ibn Sa'ib e ka pasemrin, thot, erdha une, thot, e Sa'd bin Ebu Waqqasi, dhe bisedohet, thot, dham njofti dhe njofti, thot, ti ja ai cili lexon Kur'an në Mekës, tha po, tha, ja am, o minxha jam. Ta e kitë njerëzë ju po i bon dua për halët, për dertë, dhe Allah ja letësanë. Thot, pëse s'do në dua ti për vetën tonë dhe Allah të ta këthej e shikimin? Thot, caktimi Allah, anështë të une ma e dashën sa ti kemësit. Njëm, janë pajtua ato me kaderin Allah Gjeleshanu hua Gjeleshanu. Kështu që dhe Sa'd bin Ebu Waqqasi në Medina, Allah së të ndërshëm, e mbanë burat musliman, gjenazën e ti, Marwan bin Hakemi, anështë ja ka falë gjenazën Sa'd bin Ebu Waqqasit, dhe pastaj i kanë falë në dhamat e tyre gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja kanë falë gjenazën këtij sahabijut dhe është varros në Beqir. Kjo ishte vllazë ndër Sa'd bin Ebu Waqqasi, një prej të përgëzuarve në xhennetin e Allahu xhallashanuhu wa xhallajalalu. Lusëm Allahun xhallashanuhu wa xhallajalal që të marr në mësim. Wallahi këtë shkallë këto e kanë arritë me ibadet, me sinqeritet, me moral e kështu me radhë. Lusë Allahun Gjeleshanu hua Gjelalu që Allahut na qonë burra Sa'd bin Ebu Waqqasi dhe sahabët tjerë. Lusë Allahun Gjeleshanu hua Gjelalu që Allahut na falje më katët tona, na bashkon gjennet el firdos. Lusë Allahun Gjeleshanu që Allahut ju ndiman muslimanve kuda që janë me fitore sa më shpejt t'i gëzan. Lusë Allahun Gjeleshanu hua Gjelalu që kam bët që afërcan. Lusë Allahun Gjeleshanu hua Gjelalu ato të cilët ndrojnë jetë Allah ishë Allah shahida i pranon, ato të cilën me halë me dertë Allah u jaletësan. Këtë në qëllu është prej Allahut, këm gabu është prej me dhe për shejtanit. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Allah është funda. Subhanallah, walhamdulillah, wala